Jam dhe qanërisht i lumtur. Të konstatoj, të pështroj me sëte e mi. Hapat e porta, që ushtria shqiptare bandë. Të javë në emisionin Voyage do të diskutojmë për njërën prej figurave më të rëndësishme, si dhe më kontradiktore të historisë shqiptare, mbretin Zog. Si ka arritura me Zogu që deri në moshën 33 vjeçare t'i ketë kaluar në pushtet pozitat më të larta shtetërore, nga deputet deri tek mbreti shqiptarëve. Pse lejoja me Zogu rënjën e Shqipërisë në ndikimin italian sa ishte në pushtet? Pse iku në Jugoslavi pas grusht shtetit dhe a undimua nga kryeministri sërb Nikola Pašić për rikthim në Shqipëri? Kush e quan tradhtar mbretin Zog e kush baba të kombit shqiptar? Pse lëshoi Shqipërinë në prill të vitit 1939 dhe nuk i rezistoi pushtimit italian? Nëse dëshironi të mësoni më shumë për drithijet e mbretit Zog, ju pres të djelen orën 25 minuta në Radio Televizionin e Kosovës.